Doamne, se vede că ne dai la fotografii, dar și eu încă pun regul că doar ne grua mai de fmii. Aș tot de secrecian. Mie, pot fi gine geniu? Shkolla fillore në Kolegjin Hasan Riza Pasha në Shkodër ka zhvilluar një aktivitet artistiko-kulturor në kuadër të festës së fundvitit. Koncerti nisi me fjalën përshëndetëse të drejtorit të këtij kolegji, Ilias Karagëz. Faleminderit të ftuarve. Faleminderit që ishit pjesë e festës tonë fundvitit. Faleminderit këtyre fëmijëve të mrekullueshme. Me që interprimet e tyre bëjnë bukur çdo festet të organizuar nga shkolla jonë. Ne kronohemi si me arritjet e tyre në mësim, ashtu edhe me interprimet dhe arritjet e tyre në fushat të ndryshme. Një falendrim të veçantë për mësuesit tonë të palodhur, ashtu edhe që u kujdesin edhe sot si çdo shfaqje tjetër. Ta shijojmë shumë. Faleminderit. Urime këtyre fëmijëve të mrekullueshme, i bashkohëm edhe unë, gëzuar vitin e ri, së bashku të gjithë, gëzuar festë. Ndërsa në drejtori Ardit Boriqi shpjegoi për angazhimin që ka patur stafi mësuesve dhe nxënësit për organizimin e këtij aktiviteti. Kohat e festës fundvitit ne kemi planifikuar që në shtator një aktivitet, në vazhdim aktivitetit që organizojmë ne, një aktivitet edhe për këto festa. Aktiviteti shkoj mirë, është i klasëve të 4 dhe të 5-ta. Fëmijët e klasëve të 4 dhe të 5 janë shumë kreativ. Në nëllëheqjen e mësuesve kujdestar, në nëllëheqjen në ndrejtimin e mësuesve të arteve, mësuesve të kërcimit, mësuesve të vizatimit, mësuesve të këngës, muzikës, performuan dhe me të vërtetë dhanë një shfaqje shumë bukur. Drejtoria e zyrës vendore arsimore në Shkodër, Brisela Kadia, përgëzoi nxënësit dhe mësuesit për aktivitetin festiv. Në fakt është shumë kënaqësi me pa aktivitetet e tilla që përmbyllin një vit kalendarik 365 ditësh, edhe me mbyll vitin me kaq gëzime dhe emocione të bukura. Këto fëmijë që ne i pam sot në këtë aktivitet janë ajo që ka të gjithë ne i shkruajmë në to. Kështu që pasqyrojnë më së miri mundin edhe sakrificën e të gjithëve ne. Por disa minuta nxënësit e shkollës fillore në Kolegjin Hasan Riza Pasha dhuruan disa momente të bukura festive dhe reflektimi përmes interpretimeve të tyre.